E vizitoi për herë të parë në vitin 1996, kur u bë pjesë e kastit të aktorëve në filmin Kolonel Bunker. Prej asaj kohe, aktori Çun Lajçi nuk i ndahet asnjë vit bregdetit të Shëngjinit. Në këtë lezhë, në këtë Shëngjin, në fakt, dhe në ishullin lezhë të hoteli Gjuetis, gjironim me Agim Qiriaqin. Aje lunte kolonelin, unë e luja eminencën gri, që në fakt ishte Mehmet Shehu, ishte koha e bunkerizimit të Shqipërisë. Dhe dashnia ime ndaj Shëngjinit dhe ndaj lezhës pikrisht lind aty. Dhe mbetet aty e pa harrume, e pa shlyme, sepse mbeti gjurma ime me një rol, mund të them, shumë të mirë. Sa herë vi këtu, gjalli kujtimin e një artit bukur që e kishtë Shqipëria. Në Shëngjin është kthyer një personazh të dashur. Të gjithë ndalojnë për të biseduar apo shkrej për një foto me aktorin e mirë njohur. Vet Lajçi e konsideron bregun e Shëngjinit si të shenjtë që bën bashk shqiptarët e tij. Gjej gjurmë të gjithë kosovarëve që në fakt në shkrimet e mia e kam quajtur Shën Kosovarja, sepse këtu i kam gati nga të gjitha qytetet e Kosovës njerëzit e mi që fatbardhësisht më njohin, që fatmirësisht e bëjnë kontributin e vetë duke i blerë libat e mia nga durët e mia me firmën time. Tek sandalet e karakteri shqiptarve, dashuria për Adheu nuk duhet të muhoj asnjëherë, thot aktori. Sipas tij, pavarësisht të gjithave për vendin, nuk duhet folur negativisht asnjëherë. Jemi shqiptar që nga një herë dreqin e kemi brenda vetës dhe kur spajtohemi me një të mirë që e ka njeriu dhe me një të mirë që një njeri ja bën shtetit vetë. Unë e di që do të duhet të ishte akoma ma mirë, por e di që edhe ne do të duhet të ishim shumë ma të mirë, që Shëngjini të jetë ma i pasër, që Shëngjini të jetë shumë ma përpar dhe shumë ma i zhvilluar. Pra nuk mund të gjuajmë gjithmonë balt mbi njerëzit që na udhëheqin. Sa do që janë njëri ndër kritikët, ndoshta ma të ashpër këtu edhe andejnë. Shofë, nxjerrin foto të plazheve të zbrasta, mëngjesëve ose mbrëmjeve dhe çka bëjmë ne? Ne e të huim shqiptarin tonë dhe e qojmë drejt Greqisë dhe drejt Turqisë. Aktori Çun Lajçi qëndron gjatë në bregdetin e Shëngjinit, por asnjëherë nuk lëshon nga dora çiftelin dhe pranë kalibrat e tij. Unë do të vazhdoj deri sa të kom frymë me ligjëruar që thotë fishta, edhe unë do të jem këtu. Këtu rrishës liba kthena prapë Prishtinë dhe vazhdoj me shkrua dhe me botua. Dhe pres verën tjetër që të zbarkoj prapë në Shëngjin.